mujahedinve të lirisë, mujahedinve të popullit. Jam këtu gjithashtu për deklaruar sot se në këtë moment ndjehem më shumë se kur njeri prej tyre ndjehem një mujahedin, luftëtar i lirisë. Tu shpreh atyre ndjehjat e mia më të sinqerta të mbështetjes dhe të simpatisë. Ndjehem sot mujahedin sepse qeveria amorale e këtij vendi vrau në buk të vet, në streh të vet, një luftëtar lirie. Ndjehem sot mujahedin më shumë se kur, sepse akt akuza e djeshme që lexuam është historia më e turpshme për një vend. Ajo ishte e shkrojtur në Teheran. Akt akuza bazoje tëra në shpifje trillime të shërbimeve të ajetullave kundër luftarëve të lirisë. Akt akuza përmbante element të poshtrimit ekstrem të Shqipërisë dhe shqiptarëve, sikur nuk është një vend anëtar i NATO-s, por sikur është një vasal i Iranit, sikur është Siria e Asadit, mund të shkruhej në atë mënyrë. Mund të ktheheshin shpifjet dhe trillimet e shërbimeve sekrete të ajetullave që nga mëngjes gjerë darkë, ditën dhe natën, konspirojnë kundër vendeve të lira dhe të marrë ato për bazë për të ushtruar një reprezalje më të turpshme në historinë e një vendi. Ndaj dhe denoj, kërkoj largimin e menjëhershëm të ministrit brendshëm. Kërkoj të mbajmë një minutë heshtje për martirin e lirisë që ra për të bëri pavdekshëm, që e vranë në buk të vetë këta të pabes, që e vranë në shtreh të vetë këta të pabes. Juftoj të mbajmë një minutë heshtje në nderim të kujtimit ti. Po, përfundoj koha në bazë të neni 29 të rregullores të kuvendit, për propozimin që bëri zoti Berisha, dëshiron dikush të flasë? Jo, atëherë kalojmë në votim. Kush është? Ju lutem, ka një propozim për rendin e ditës, që mos flasim gjithë në të njëjtën kohë. Po, zoti Balla. Zoti Berisha, ju lutem, ka përfunduar koha juaj për procedurë. Zonja drejtuese e seancës ka një